si e ti, zotrote. Je një njëri ushtar i bandave Durrësit, që me marrveshje me njëra tjetrën kanë zgjedhur ty si ministër i brendshëm. Dhe kjo nuk është as gënjeshtër, as e pavërtet, është një vërtet e madhe që e di mirë kolegët e mi të Partisë Socialiste, e di mirë ministrat kolegët e tu, e di mirë dhe zotrote se ke shkuar dhe shkon i falesh bandave të Durrësit dhe atyre familjes malle, organizatës si dias emrat, si quen, kur bëhen bashk, 4 apo 5. Për fajsus i tyre, jeti. Dhe mos guxo kartelit, po. Dhe mos guxo më kur, as më drejtohesh mua, as ti drejtohesh deputetve të opozitës, me epitete, se zotrote, ne mund të dhëm një 20 epitete të merituara në rastin konkret. E sa i takon policisë shtetit, nuk ka pun policia shtetit në kuvëndin e Shqipërisë. Ash më tepër forcat speciale të policisë. Po ti, o i shërben ligjit, o i shërben krimit, dhe ti ke bërë zjedhjen zotrote. Ti i shërben krimit, nuk ke lidhje ti me ligjin, nuk ke lidhje ti me rregullat si funksionon një shtet demokratik, që nuk mundet policia politike të vi edhe të lunoj në ambjentet e kuvëndit deputetit dhe opozitës. Dhe detyrohet Garda e Republikës, një tjetër institucion varësin me Ministrisë Brendshme, të marrë në mbrojtje deputetët nga luna e policisë kriminali që kënë ndurtuar ti, dhe ai drejtori që ti se doje, se në fakti doje ushtarin e bandës Troplinave me shok, po ta detyruan një band tjetër ta kishe dhe ta propozoje si drejtor të përgjithshëm. Dakord? Zoti Sheaj dhe më pas Zoti Majko. Faleminderit. Tani, zonja kryetare. Zonja kryetare, ka 11 ditë që ndërkohë që ne flasim këtu, ka 11 ditë që një anije me 1100 kontener me mbetje toksike të trafikuara nga porti i Durrësit ndodhet përballë portit. Dhe ministri i brendshëm duhet t'i japë përgjigje dhe thotë çfarë po bëhet. Nuk dhat asnjë shpjegim. Opinioni publik ka nevojë të di, përveç debateve tona këtu, ka një interes, do të di çfarë po ndodh me mbetje toksike. Ka të bëjë me shëndetin e qytetarëve. Ju lutem se jemi për procedurë, zoti Sheaj. Kishit ndonjë gjë për procedurë? M'fal, folën. Dakord, përfundoni, ju lutem. Kam folur 50. Pse ju shqetëson zonja kryetare kjo çështje? Pse ju shqetëson? Pse ju shqetëson? Pse ju shqetëson? Nuk kam asnjë shqetësim, zoti Sheaj. Thjesht po ju them që jeni regjistruar të gjithë për procedurë. Atë pse më tundë prisni? Jo vioni, po. Të gjithë kanë folur, tu dha askujt nuk i preve fjalën sepse duke i thënë ke kërkuar fjalën për procedurë. Kujt janë ndërpreve fjalën? Tu askujt. Pse ju shqetëson? Unë e di pse ju shqetëson. Se gjysma e qeverisë është e përfshirë në këtë skandal, në trafikimin e mbetjeve toksike. Duhet të jepni përgjigje, duhet të informoni qytetarët, opinionin publik, lërin i broçkullat, çfarë po ndodh me mbetje toksike. S'duhet të zbatoni urdhin e prokurorisë. Prokuroria ka reaguar të premten, dhe çfarë thot? Sot thjesht që ju i keni thënë që po mundoheni. Nuk është e lehtë të sekuestrosh 100 kontener me mbeti toksike dhe ju po mundoheni. Këtë bëri prokuroria. Dhe tha, kur të kemi ndonjë informacion tjetër, me që kjo është një çështje e ndjeshme për opinionin publik, do ju informojmë. E thot prokuroria e Durrësit. Por ju nuk e quani të rëndësishme këtë çështje? Nuk mendoni se duan informuar qytetarët për një për 100 kontener jashtë portit Durrësit me mbetje toksike? Kjo nuk ju shqetëson, zoti ministër? Mund na informoni çfarë dreshin po bëni? Faleminderit. Zoti Majko. Po. Unë zonja kryetare e mora fjalën për procedurë, por normalisht do të bëhet në një koment. Mendoj që ne duhet të fillojmë diskutimin e rendit ditës, që është ligji shumë i rëndësishëm për buxhetin faktik. Pasi kemi
një mënyrë për t'ju thënë qytetarëve se çfarë ka ndodhur me buxhetin gjatë vitit në vazhdim.